Pa, ka një fësa erdhe. Pra, Mjoha, në qofë do të kisha përmëndur, do të kisha përmbledhur tisa elemente është glauk ka një fësa, uh, themelus, një tërë themeluset e vëvës, uh, studiusi filozofis, uh, i studimit filozofik dhe shkencor, huti uh, i Minervës fluturon në muzgë, uh, studiusi Hegelit, uh, dashurus i kinemas dhe i filmit, por edhe i letërsis, me një prirje për erudicion, e bashkëshort serios, i pakritikushëm, dhe një baba i dashur i dy vajzave të vogla. Jam i sakt? Gjitha këtonë nuk do të mund të kesh mbledhur vetë, paske një ekip të shkëlqyshëm, mjaft të gjërë dhe efektiv. Kjo shëqëroat me një pyetje <laughs> që do të kushtëzoj gjithë intervistën tonë. A jetë trim? Um, një njerës të cilët janë më trima. Um, për shkak që <laughs> e kam provuar në situatat të caktuara, uh, jam friksuar. Dhe frika është një letëthemi shpërfaqet në formën e një letëthemi gjendje shpirtërore që të vjenë dhe që është e pakontrolushme. E dipë se e bëra pyetje, një... sepse duhet të të kërkoj të bëjmë bashk një analiz të miku tën, dhe të ndë të kretarit partiz e ish e, e, kreministrit të, Kosovë, të Kosovës, Albin Kurti, i cilë ishë persona shumë interesant për i rëtë vërtetës. E unë e... mendej që a e shë më trim. Këtu e pata fjallin kërë më pyte a e trim. A... Kërë thash kam një orë dhe më trima. Vajzhton të akuzohet fort nga kundështarët e ti për një loj një loj pa të ndryshu shmërie në kokëfortësi, si me thënë një loj intransigjence. Êshtë e mm -hmm. sakë? Ndo njëherë në ndodhë që dy koncepte që në shikim të parë duken të aferta, nga të rohen. Parimësia me kokëfortësinë dhe këto nuk janë letëthemi sinonime. Parimësia e Albin Kurtit për gjatë viteve, unë mendoj që është zhvilluar, se dhe parimet parimet nuk janë disa aksioma Klau, mëse kanë bërë sektar mëse kanë bërë të ashpër mëse kanë bërë të prerë Albini nuk i ka parimet formula matematikore sepse parimet në politikë nuk janë në, nuk janë në formula matematikore. Parimet shtrihen në kohë. Dhe politika do të vendoset në zhvillime, në tendenca. Ajo është domethënë vektor në kohë. Kështu që pra, parimet, parimet ruhen. Pra ideali, bo. pra karakteristika bazë, në çonse do të mund ta gjykonim nga brenda, ti e nga brenda, mm. është që ai ideali është parimor i prerë në ruajtën e parimeve të veta dhe elementet për të cilat e akuzojnë si sektarizm, autoritari, autoritarizm dhe një le themi, udheqje me dorë të fort janë jo signifikative, ose nuk janë, po? Nuk mund të jetë sektore një lëvizje e cila arrin ta përfshi popullin. Nazizmi përfshiu popullin dhe ishte ultra sektare. Në të vërtet, atëherë kërë e përfshiu popullin, nuk mund të themi që ishte më sekt, ndoshta mund të thua që ka filuar si, si sekt, ndoshta mund të thua që në ushtrimin e pushtetit, edhe pas i fituan, um, ka qenë goxha sekt. Kam një frik që ke bërë një gabim pa dashë, një gabim projidian, se unë nuk përdojra fjallën sekt, ti e përdojre fjallën sekt, është thënë që ka një element të sektit vetvendosja? Jo, për kundë raze mendoj që Vetëvendosja ka argumentuar edhe në mënyrën se si funksionën, që është njëri prej subjekteve më transparente dhe më demokratike në skenën politikët Kosovës, duke filluar prej mënyrës organizimit, statutit e dheri të transparenca e financave, prej nga i marim parat dhe ku i shpenzojmë. Në gjithë këto parametra, në rëse cilin do subjekt politik në Kosovë, cilin do parti e cila funksionan në skenën politike të Kosovës, atëherë e këtë qartë që njëri për i subjekteve i cili merë notën më të mirë në fushën e demokracisë është lëvizjave të vendosje. Albini si lider, për kundra zi i ka të gjitha tiparet e një udhetsi antisektarë. është shumë i afert me njerëzit. Ta kanë qindra njerëz në ditë, përveç kësaj periudës të Covidit, <laughs> që të mos keqë kuptohemi kur e ka ndryshuar edhe vetë mënyrën e jetesës son, por edhe në mos madhe dhe në thelbin e soj edhe politika se si po funksionon. Mirë po kjo të shpresojmë që kjo do tjetë një periju e cila do të përfundoj në jetën tonë, po nëse shikon mënyrën se si e ushtron aktivitetin politik Albin Kurti, unë nuk mendoj njeri tjetër i cili afrohet për nga letësia që tjeti qasëshëm për qytetarin e thjesht pra, të Republikës Kosovës. Pra, klau... Dhe për zdo shqiptar ku që është. Që që nëse i merë të gjitha vetit e ti, janë tipike për një udhet si cili nuk është i sektit. Okay. është për një udhet si cili është afer popullit dhe i të cilin popullit për kje, e dëshiran gjithë një e më shumë. Ti e ke kundërshtuar pretendimin e thaci, se një një takim me, me Zotin Kurti, a i ka thënë që kam humbur besimin